Angel ka postuar disa fotografi në rrjetet sociale ku shihet bashkë me DJ Dax. Në mbishkrimin e postimit, ajo ka treguar se imazhet ishin shkrepur në kohë kur ata kishin zënkën e tyre të parë. Dita kur ne kishim zënkën tonë të parë, shikoni galerinë për të parë momentin e paqes, ka shkruar Angel.